Janari është muaj kur viruset gripale dhe infekcionet respiratore shënojnë kulmin e tyre. Instituti i Shëndetit Publik raporton për 11.000 persona të prekur në një javë nga viruset sezonale, ndërkohë që po analizohen mostrat e tjera të ardhura nga institucionet shëndetësore në të gjithë vendin. Sipas epidemiologut Artan Simako, në vend nuk qarkullojnë viruset e reja gripale, pra janë viruset që qarkullojnë në të gjithë Europën, duke prekur më tepër fëmijët, të moshuarit, gratë shtatzëna dhe të sëmurët kronik, imunitetit të cilve është më i dobët. Të ditë e fundit kemi një trend në rritje dhe nga eksperienca e viteve të kaluara në Shqipëri, piku i këtyre infeksioneve respiratore si vendet poshme arrit në fund të muajt janar, me gjithse gripi është duhet të teksuar që është një sëmundje e pa parashikueshme. Atë numrit prekur është rreth 11.000 në javë. Në kontinentin Europian janë të njëjtat viruse që kanë qarkulluar dhe sezonin e kaluar, pra nuk ka asë një gjithë të jashtëzakonshme dhe në këtë stin. Muaj nëntor është koha kur qytetarët duhet bëjnë vaksinën antigripale, por ekspertët e IShP-s rekomandojnë vaksinimin edhe në këtë periudhë. Duhet të di që vaksinimi është mjeti kryesor parandalues. Asnjëherë nuk është vonë për të vaksinuar. Vaksinimin duhet ta kryejnë kryesisht grupet në risk, që janë fëmijët 9-5 vjeç, personat e moshës 3, të cilët kanë dhe sëmundje shoqëruese të zemrës, diabet, sëmundje shoqëruese të mushkërive, personat me çrregullime të imunitetit. Gjithashtu dhe gratë shtatzana, pra nuk është kontraindikacion edhe për gratë shtatzana që të vaksinohen. Simptomat e viruseve gripale janë temperaturë lartë, rruf, dhimbje koke e fyti dhe dobësi trupore. Për para se të përdoni antibiotiku në shtëpi, mjekët të rekomandojnë konsultim me mjekun e familjes, vizitë në qëndrat shëndetësore apo në spitalet më të afërta.